Faleminderit kryesues të nderuar kolegë deputet. Edhe dy muaj e shënojmë 60 vjetorin e themelimit të ushtrisë së Kosovës. Në prag të këtij përvjetori kisha dashur shumë që sot me përgëzu qeverinë e Kosovës për sjelljen e raketave Javelin në Kosovë, të cilat janë porositur nga ish ministri i mbrojtjes zoti Rustem Berisha. Por fatkeqësisht në 60 vjetorin e themelimit të ushtrisë së Kosovës, ne po diskutojmë për mungesën e ushqimit dhe gjërave elementare në ushtrinë tonë, për besë edhe mjerushme edhe tërfshme. Të nderuar kolegë deputet, gjatë këtij mandati qeverisës nuk është që kemi pas kolegë dhe që kemi pas respekt dhe që i kemi kursy antarë të kabinetit qeveritar, duke fillu nga kryeministri dhe ministra tjerë në përjashtim të një ministri. Pra si opozitë, e kemi respektu dhe kemi ndëru jashtë zakonin shumë si ish ministrën e mbrojtjes që ka qenë para ti tani zotin Mejaj, si ministrën e tani shumë zotin Macedonci. Dhe kemi heshtë përbol shumë pa knatësive dhe shumë pa regullësive të cilat i kemi po në vazhdimësi. Që për ju të regoj në raport me qka kemi heshtë? Kemi heshtë kur i kemi po që është klasifikuat si sekret me ble kamion në vlerë 4 milion evrë. Unë e kuptoj që do të me ble armatim mjetet blinduara në njërë sekret. Po nuk e kuptoj që është du të me ble kamion në njërë sekret në vlerë 4 milion euro, kur i ki ma shumë se 20 kompani në Kosovës që të qesin kamion, po nuk i ki kompani që të qesin mjetet blinduara. Për shto kemi heshtë, edhe pse kemi po që së është në regullë, prap kemi heshtë. Kemi heshtë edhe kur e kemi po që është e blenë sistemin mobil për dezinsektim, rrëth 300.000 euro me procedur sekrete. Jo me tender një burimor, sepse tender i burimor apet bëhat me procedur të prokurimit, edhe shojt, po procedur sekrete, ku nuk eshe as kush, as nuk auditohet, as nga auditori. Pro atë dezinsektimin që na e ban komuna zdo vit që e shumë, këta e blenë njërë sekrete. Të ndëruar kolegë deputet, kemi heshtë edhe atëherë kure kemi po qysh klasifikuhet si sekret, blerja e veshën botheve dhe pajisjeve dhe taksesuarve të ndryshme në vlerë për i 3.500.000 euro. Që zakonisht në të kalumen, i në blerë me ofertat hapura, sepse ka shumë operatorë, shumë kompani në Kosovë të cilat i ofrujnë. Kemi heshtë, kur i kemi po edhe blerën uniformave, edhe për atë bendin ceremonial që i kanë klasifikurat 3.500.000 euro, edhe atëherë kemi heshtë. Pra, kemi heshtë edhe kër i kam ble veshën bathjet, rrët 3 milion e gjysë, mjërë sekrete, e që në kalumen nuk kanë dohë asë njëherë. Kemi heshtë edhe kër e kemi po, atë që besëm, së më shumë ju besu syve të mi që përshë, blerën e skavatorve, buldozherve, autokronit, pirunjerit, në vlerë për i 3 milion euro në procedurë sekrete, po së janë këto mjetë luftarake. Të ki vjetra kompanitë të cilat të shesin Kosovë. Të gjitha këto që i përmenda, kemi pas vrejti, mirë po fakti që kanë orë nga ushtria Kosovës, nuk i kemi diskutuar dhe nuk i kemi nëzirë për diskutim publik, kemi heshtë. Po sot, kur është të dezertum nga detyra ti, ministrën e mbrojtjes, vërtet së më nëshme heshtë. Ministrë, Zotë e jupë Macedonci, ku dhe që i? Sët këtë dezertu për balë dhe tyres tonë e mafisnike. Sët musme qenë në gjendje me ardhë në kuvendin e Kosovës dhe me mbrojt punën tonë, angazhimin tënë, është e pa të lerushme. Sët ajo që mësë pak dhe duhet të bëje është me dhondër heqe dhe me lirua dhe tyre. Zoti Minister, je Minister që do të mbash mend që e kelon ushtrin e Kosovës pa buk. Nuk besoj që të bën njërë ty dhe as partis tone e as familjes tone. Të ndëruar kolegë deputet, kjo vërtet është një seancë që i kemi pas dilema tona a të thrasim apo mos të thrasim. Sepse vërtet është e mjerushme edhe është e tërshme. Po kërë e ki një minister të tilë, i cili nuk brengoset as pak për një gjendje që fare ka sjellë ushtrinë e vetë, dhe një qeveri tilë dhe një mazhorancë,
Normalisht që nuk mund rrinë dur kërës karshik soj situate. Kur e ki një qeveri e cila klasifikon pasulin si sekret shtetror që s'ka ndodh asë njëherë në vendin ton, qysh me hesht për balë kësaj situate. Në njërë non e patë kryeministri Kosovës në alarmën që Serbia po ofrohet, ushtria sërbe po ofrohet në 50 metra ofër kufirit, qysh e thanë shumë para, falës, para meje. Dhe në anën tjetër, ata që të cilët janë të thirër me ligjin e Kosovës, që të mbrojnë integritetin territorial dhe sovranitetin e Kosovës, pra ushtria Kosovës, ata po të një të ditë raportën komandantit tyre që mbesin pa bukë. Pra, nëse jemi vërtet kash në rrezik, qysh bre po e leni ushtrin pa bukë? Qysh mundet me ndodhë kjo? Qysh mundet me ndodhë kjo? Oshte kuptushme edhe mos pjesëmarrja e kësaj mazhërance në këtë seancë, sepse vërtet është për marrë. Ky kuvend nuk e meriton me vazhdu punën e ti asë një ditë. Qysh se meriton kjo qeveri? Sepse sa ma shumë që vazhdojmë me punu, aq ma shumë dhe të balaqohemi me telashe dhe me problemet e tila. Dhe nëse sa ma shpej që arrime që u venin zgjedhje, mi anal punën kësoj qeverie, besoj që i ndalim edhe damet të cilat janë duke ju bërë në vazhdimësi vendit tonë. Pra, menej që si opozit nuk duhet të ndalim e me kaqë, një ministri të papërgjeshëm të mbrojtjes, sigur këtë që kemi tani që i cili nuk rrinë në krye detyrës ti dhe largohet nga përgjegjësia ti dhe nuk vjen në parlamentin e Kosovës, në këtë parlament i cili e ka votu e ka zgjedh, që të raportoj për këtë situatë, nuk e meriton me vazhdu. Dhe ne po i tregojmë edhe ati, edhe kryeministrit, edhe kësaj mazhorance, që nuk do të ndalemi karshi i këtij degradimi të madh që i bëhet ushtrisë së Kosovës. Faleminderit. Zotë Dritan Sulmanaj. Falënderit.